Orchestra e Teatrit të Operës dhe Baletit, do gjykoj garën e këngëve e cila do t'i çojë të gjithë këngëtarët drejt çmimit Song Prize. Por tani, për disa minuta, ne do shijojmë një gjë tjetër, vjen një vals i cili interpretohet për herë të parë në këtë skenë nga orkestra jonë e Teatrit të Operës. Patinatori, ta ndjekim. Thank you.